Pra nuk të tjetër që thotë mbyllëm se s'kishte ca letra në rregull. Po lëre ti plotsoj ato letra dhe jam mbaroj historinë. Po edhe një herë kur qeveria doli. Nëse pranojmë këtë. Ministri i jashtëm pastaj pati disa pasoja. Po urdhroni. Ministri i jashtëm e kishte fjalën për zotin Bushati, që kundërshtoi një nga arsyet pse është përfolur të paktën ose është diskutuar, ka qenë pikërisht kjo. Ajo deklaratë bën në konferencë për shtypme. Po edhe disa gjëra të tjera që ndoshta tani është më lehtë për të kuptuar, po. Për shembull, listat që mund të kenë ardhur nga Turqia me persona të cilët janë akuzuar si të përkrahas të grupit të shtetit, po pa prova. Ka qenë i përfshirë? Jo, nuk e di nëse ka qenë i përfshirë, thashë për listat të cilat kanë ardhur në qeverinë shqiptare dhe jo, nuk flas fare për këtë dhe nuk ka pasur asnjë provë që këta njerëz kanë qenë të përfshirë, ka qenë thjesht një listë që këta janë dhe merrni, bëni çfarë doni tani, ne i duam të keni kryer punë. Ju thoni që ditën e Bushatit i erdhi Fermani nga Ankara. Jo, nuk themi që erdhi Fermani, kjo është nga troli i një ka patur në ato listat e famshme, ka njerëz të cilët janë biznesmen të nderuar, kanë qenë organet turke si pjesëmarrës apo frymzuarës ideologjik të asaj që quhet aty që ngushtë i shtetit. Dakor jam, por nuk shikoj vala e shkatërrimit apo e urrejtës shtetërore ka rënë mbi gjithë këmb. Po me këtë logjik ata, po jo, jo dakor jam, jam shumë dakor, po nuk ka pas asnjë provë këtë do të thënë. Kishte si primarës dhe kishte 500 punëtorë. Unë nuk po e paraqyjoj as listën as ministrin shqiptar teolog dhe ishte si një biçim. Po folur gjithmonë për këtë listë, është flasën. Nuk është folur, ka qenë zyrtare. Dhe është për Leni, ka dhe adhurues shpirtëror, pra një njeri i cili nuk e ka takuar kurr, s'ka punuar kurr. Shumë dakor. E kam fjalën që një shtet nuk mund të shantazhohet me një listë atë si filozof. Zoti Kikia. Edhe ky quhet gylenist. Edhe ky nuk mund të shantazhohet pavarësisht gjithë partneritetin strategjik që kemi me Turqinë. Nuk mund të shantazhohet një shtet me një listë pa prova. Është çështje e marrëdhënieve juridike ndërkombëtare. Dhe këtë nuk ka pranuar, dhe ti po thua që këtë nuk ka pranuar ditë jo vetëm, Bushatit. Jo vetëm këtë, por kjo është pjesë e procesit. Pa prova si mund një shtet të ekstradojë njerëz? E ka bërë Kosova, po këtë thotë që mund ta bëjmë dhe ne. Edhe një herë. Do të jemi për demokracinë më konsoliduar. Prova ka për një vepër penale. Tentative për grua shteti, po bëjmë dakord që është një vepër penale. Njerëzit e implikuar në të është pjesë e një sër organizatës ndërkombëtare përfshirë dhe Këshillin e Evropës. Gylenist kur ka detyrime të drejtë për drejta në lidhje me drejtat e njerëzit. Nuk ka prova për të qenë gylenist. Gylenist mund të jetë edhe një njeri që lexon librat e Gylenit dhe thotë unë e pëlqej teorinë e këtij më vëlla, e pëlqej filozofinë e këtij. Po themi të njëjtën gjë, po un po them nuk mund ta shantazhosh dot. Duhen prova në mënyrë që një shtet të deportojë një qytetar të tij. Është kaq e thjeshtë.